Kompania britanike Ariana Resources PLC ka fituar licencë për kërkimin e arit në Kosovë, përkatësisht në fshatin Ertic, shkruan Proaktiv. Lidhur me këtë është deklaruar edhe drejtori menaxhues i kompanisë, Kerim Shener. Shtimi i projektit me shumë perspektiv të Erticës në portofolin e Tetjanit perëndimor është një hap i rëndësishëm në zhvillimin e gazsjellësit ton hulumtues në Kosovë, tha Dr. Kerim Shener, drejtor menaxhues i Ariana Resources. Licenca e kërkimit në Ertic mbulon 58 km katror dhe shtrihet në pjesën verilindore të Kosovës në një zonë me shumë perspektiv, shkruan Proaktiv.